Policia e Tiranës ka mundur që të shkatërrojë një grup grabitësish të dyqaneve që shesin celular, të cilët prej muajsh terrorizonin këtë lloj biznesi. Të paktën 26 vjedhje të tilla janë dokumentuar këtij grupi, I përbër nga shtetasit Behar Brahaj, Elvis Qemali, Shkëlzen, Ismail Geci dhe Vilson Brahaj. Mënyra të cilën zgjidhnin grabitësit ishte mjaft e organizuar, pasi dy pjestar të grupit apo njëri sipas rastit shpërqendronin shitësen, ndërsa pjestarët e tjerë merrin aparatet celular dhe largoheshin nga dyqani me shpejtësi. Kjo ishte mënyra që katër shtetasit e sipërcituar kanë grabitur të paktën 26 dyqane në kryeqytet, por aktiviteti I tyre ka qenë I shtrirë edhe në rrethe. Aktiviteti I grupit ka qenë I shtrirë në të gjithë Tiranën, por zona e preferuar e tyre ka qenë pjesa e territorit e mbuluar nga komisariati numër 3, rruga Don Bosco, ajo e Durrësit dhe Kavajës. Në cilësinë e provës materiale, blutë e Tiranës kanë sekuestruar 10 celular të vjedhur në kohë, si dhe në vende të ndryshme në kryeqytet. Preja e parapëlqyer e këtij grupi ishin dyqanet e kompanive celulare dhe preferonin kryesisht orët e vona, duke qenë se në dyqan ishin vetëm shitëset. Ndërkohë që një hetim nga policia dhe prokuroria është nisur edhe për destinacionin e këtyre aparateve telefonike. Dyshimet e policisë janë se këta persona I shisnin aparatet kundrejt një çmimi më të lirë në tregun e paligjshëm në kryeqytet, I njohur ndryshe si dollari. Megjithatë, hetimet vazhdojnë për të dokumentuar të gjithë procesin. Që nga vjedhja dhe deri tek shitja më pas nga katër të arrestuarit.